dhe mirë se vini në bum. Mi mbrëma, mi mbrëma, mi mbrëma. Më shumë grint, më shumë grint. Mi mbrëma dhe mirë se vini në bum. Më ka kapu që tani ajo euforia, entuziasmi i datës 27. E diti që farë të ndodhë në datës 27, apo jo? Jo, nuk e di. Ma oqe trurin. Po si me si... Këtë ditlinje, mi këtë ditlinje, këtë ditlinje. Po nuk e kam, nuk e kam. Qëtë me ditlinja ime? Po kush e profil ditlinje? Po qësht ditlinja ime para datës 27, moj? Po qësht data 27 që nuk është ditlinja jote, moj? Qësht, qësht? Një datë shumë në nësishme për të gjithë shqiptarët. Për shqiptarët e pak knashur me këtë qeveri, me qeverin e krimit, me qeverin e drogës. Qëtë do bëjmë datë 27? Me 27? Do edhim qeverin e krimit, do edhim qeverin e drogës. Po si do edhim, se këshu hidhu dhe do idhet vetë ajo qeveria? E po si ta edhim, ha, si të vati, nëjmë në imëndi që ta edhim, ha. E dëgjove në bashën, në djene durës e ta lash dhe porosi. E dëgjove, ma kujton që kësha tha? Ajë dëgjove. Më në dëgjove, apo se kisha mundje. Po që ta kam zilia të mundje në të. Femër e kam, femër. Ko t'i ersove flokot, Rozi. Ko t'i ersove. Ishe mirë bjonde, më dëgjove. E mi po do shkarkoja, bërsa bërsa shkarkoja, mirë bjondja. Dënë bërsa dje, u bëri thirje të gjithë shqiptarëve të dali në protest më 27 janar. Dhe nuk do jetë protest do si do e do ku do. Protesta do të vazhdoj gjatë. Deri sa të hedhë poshtë qeverinë. Krimit pra. Bashkohemi në një aksion madh opozitar që nis me 27 janar, me protestën 27 janarit, po që do të vazhdoj dinamik në çdo dimension. Ky djalë do të çaj përpara, ky djalë do të më kaloj. Do të na ken përball, orë për orë, ditë për ditë, muaj për muaj. Sa do që do ta bëgojmë, një ditë talenti do të dalë mbi ujë. Ta nisim me 8 dhjetor përballjen në Tiranë. Një përballje pa kthim për largimin e kësaj qeverie. Bravo, Levendi! Ky është fillimi i një betaje të përbashkët në sheshet e protestave popullore! E hëtë primi gjajajtë, e? Betaja vazhdon e do të vazhdoj deri në fitoren totale! Unë kur se kam vënë dyshim pjabën tënde, por ti në paske kënjërë. A të thash, mamoj, të thash që sa herë Lulzim Basha do të bëjnë do një protest, u bënë thirje të gjithë militantëve dhe u thotë, qëfar u thotë, protesta do të vazhdoj. Dhe militantët, unë që kërë kam njohur Lulin që është kryetar, unë gjithmonë në protesta vazhdojnë kam që me Lulin. A, pra, protesta ndalon, asë njerë. Sigurisht, sigurisht, e këtë një njësë pushit. E përdejtë mërzitur, me dhejtë mërzitur. Sepse është viti Skënderbeut, dhe ndoshta është mërzitur, sepse nuk e kanë quajtur viti Lulit të Vocër, ose Lulit të... Luli matë, se vetëm Luli Vocër nuk është, dhe që të bitë dhe shtirë, Rozi, që opozita e ka njësër vërtet fuqishëm këtë vit, po do theme dhe diçka tjetër. Jo më larkë se sot ka ndërmarë një nga veprimet më të forta që mund të bëjë një opozitë. Një qëndrim të egër, një qëndrim drithëlues, Rozi, qëndrim super i fuqishëm, që ta dish, dhe vetëm një opozitë si kjo e jona mund të bëjë këtë gjë. Qëfar ka bërë, më qëfar ka bërë? Ka kërkuar dorëheqjen e kryetarit të kuvendit, zotit Gramoz Ruçi. Të kujt? Zotit Ruçi. A, s'ka lafe këtu, pa s'ka bërë një gjest heroik. Një dashuri dorëheqjen dha. Dashuria ka të ndonjë. Dhe... Ditën e fundit ka... To ka shtu ndur sot. To ka shdridur. Nga ky veprim i opozitës. Në piqe dhe njerë që ta mësoni mirë se që ka bërë opozita dhe si sa fuqishëm e ka njësur këtë vit opozita shqiptarë. Duke patur parasysh dhe rolin e kryetarit kuvendit në seancën e 18 dhjetorit, ne i kërkuam atij që t'japë dorëheqjen. Ha, peshe, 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 peshe. Dhe nga burimet të jashme të Partisë Socialiste, vinë dhe lajmet se Ruçi po dridhet nga kjo kërkesë e opozitës, Rozi. Dridhe, Ruçi, dridhe! Se po dridhet nga frika, moj, po dridhet nga frika. Dhe se si do t'i bëj balë kësaj kërkesë e mazhoranca një sot e di. Nuk e di, po... Balë, Ruçi, nga dridhet, balë! Po theve ka njësur fuqishëm opozita e vure në dushim të prit. Se si do i vej hali mazhorancës, nuk e di. Nuk e di, asu nuk e di. Por, se si do e përbaloj këtë kërkesë të fuqishme të opozitës, nuk e di. Nuk e di. Por, kemi edhe një lajm tjetër të mirë për ca shqiptar. Shumë mirë.
të keq për shumë të tjerë. Për shumë shqiptarë të tjerë. Hamë çka. Të kujtojmë mirë për disa shqiptarë jam unë, të këto shqiptarët e mirë? Jo. Për ty, ti futesh te ata shqiptarët që për ty është lajmi keq. Jo, një sekond. Mi dispjaçemi, mi dispjaçemi, mi dispjaç. Një sekond, shoku Fiori, po. Volla Fiori të më thuaj. Është puna, kur është puna për lajmet këqija, nuk ndje varë shqiptare, moja ma. Po ja ta kujtoj pak, e mban mend atë pallatin në Vlorë, në breg të detit në Vlorë. Kush Vlorë? Po Vlora me një Vlorë kemi, Vlora, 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 Vlora. Atë pallatin e famshëm. Kush pallat? Kush pallat? Pallati që thuaj se ishte i Lulzim Bashës. Më duhet mua për pallatin e Vlorës, më kur unë jetoj në Tiranë. Po prit më kur erdhën ata që ishin në pushtet, e hodhën në erë pallatin që doli kryeministri. Është ai pallati që nderonin të gjithë të kishim nga një hyrje aty, sepse ishte brenda në bregun e dytë të detit. Po nuk e kishe kurrë hyrjen aty. Jo se pa, nuk e pa. Drejt për së drejti në të gjitha ekranet shqiptare u transmetua shembja. Si fishek zjarët e lalja e për vitë të riu dukte. Yes. Ndërkohë që gjykata, ajo e Strasburgut, jo këto gjykata tona. Jo të të vogla tona të me. Doli në një vendim dhe i tha shefi shqiptar, qeverisë shqiptare. Si tha? Paguaj çik, një 13 milion euro të vogla. Po ti paguaj me qeveria shqiptare, se ti nga para qeveria shqiptare e hodhi në erë. Ah, paguaj ai çik, 13 milion euro të vogla janë. Emri ti paguaj qeveria. Familjeve që janë dëmtuar se keni shkelur ca të drejta. Po, ja ti ti paguaj qeveria 1-1, se fundi afare familjet kanë paguajt lekët. Qeveria zemra nuk ka me ç'ta paguaj. Janë lekët e taksave të mia, të tua, 13 milion euro, mos e nuk e prish. Jente rezi. Për pallatin? Ç'tua, ç'tua. Për pallatin më të famshëm në Shqipëri, mos paguash ti? Për e ke dëgjuar atë pallatin e famshëm? Jo të Marsidës, jo të Marsidës. Pallati i Marsidës, ama. Fiks ashtu, fik. Po besoj mendimin e gjykatës së Strasburgut. E, ja, ja, ndiqeni, ndiqeni. Qitar, ku do shë ndodheni, mos e digjoni këtë këndër e palatit, se dhe u marrin lekët 1-1. Ja, ja, ndiqeni, ndiqeni. Hopa! E, një moment për të testuar është dhe pak, sepse disa shqiptarë do të dëmsh problemen me të drejtë, e disa të tjerë do të paguajnë pa të drejtë, Rozi. Dhe ta që do të paguajnë pa drejtë jemi ne të gjithë, pak sa tona. Po gjithmonë nga qeveria kemi grëmë, e gjithmonë, mos e për mëngjen. Asnjë të dënuar nuk ka, të dënuarit janë vetë shqiptarët, Rozi. Por, ç'do bëjmë? Na ngelet, na ngelet vetëm gazi dhe hareja. E, themi që jemi me gazë, me hare, me arte, me kulturë, apo nuk është se ka lidhje shumë arti me kulturën. Po kam gazë kulturës dhe kjo punti, ja pash lekët diku kulturës. Ja jep lekët me kulturë. Gjithë kulturë dhe fitness. Tregon kulturë, apo s'është kështu? Po mos ja, pa që sporti, se... Sporti? S'kene folur fare për sportin. Ja, të flasim pak për një sport që e duan të gjithë shqiptarët. Në gjithë se është një... Konsiderohet sporti më i dashur në botë. Vdes për sportin. Të pëlqen futbolli ti, Rozi? Më pëlqen futbolli, jo! Arbitri! E kam fiksim të arbitrin. Të pëlqen shumë, se mos... Pëlqen shumë. Shkon në stadium e ti? Voskedina ti? Unë Voskedina, po gjithë kona i Interi ma prish, po në na Interi për qonë gropë. Dhe Interi mos e vini asë jërë se ju gjenë. Po jo me jo nuk... O, zoti kryeministër, edhe njerë që farë fatë? A, qërë? Që fatë? O, zoti kryeministër. A, më forë. Ska problem, nuk do të flasim më. Unë jam e Partizanin, ti e me 17 nëntorin. Po ti shdu të me të jamë. Po bo me një dhe ti, bo me Dinamon. Unë jam e në sëin, mi buda vaqë. A, okej, jemi Partizanin edhe ti. E kuptova, tani, Rozi. Për erë të parë, pas 16 vitesh, mëjë se harova të të pyes, e diti qëfar bërë ashtu mëjë? Po ha farat, nuk jenë në stadium, jenë në studio televizive, mos ha, lëri farat. Stelën të hashtë. E diti qëfar është FSHF-ja? FSHF, është një akronim shumë i bukur. FSHF-ja, jo. Federata Shqiptare Futbolit. Shi, po, tani. E diti kush është president i Federatës Shqiptare? Kush është, po, e diti, Agron Duka. I vëllaj. Si i vëllaj? Vëllai. E ka kontrafigur, kur zesha bërë Duka. Shkoni vëllai. Armando Duka dhe
Kalafe, kalafe që pas 16 vitesh, se ka një 16 vjeta, Armando Duka se po bërë e lëmsh, që është presidenti i FSHP-s. Pas 16 vitesh duket se do ketë një garë reale, një garë të vërtet, dikush do të zbres në fush një personalitet. Kush është kërë? Një deputet i PS-s. I PS-s? Soti bashkim. Ndihem jo vetëm i detyruar, por mbi të gjitha i vlerësuar dhe i respektuar që një pjesë e konsiderueshme e komunitetit të futbollit dhe antarëve të Federatës Shqiptare të Futbollit ka kërkuar rikandidimin tim në rolin e presidentit të këtij institucioni. Kam dëgjuar dhe unë për bashkimin që mund të jetë. Nëse partia do ta kandidoj, mirë është ta kandidoj nga selia e partisë. Amo, e shë, edhe mua. Sa më pëlqen Tirana, mi ama, po si janë si zebra, mi via, via, ka lezeti shofësh, mi ka lezeti shofësh. Partizani, po partizani, ku ka si partizani, me? Po ka si partizani? Oh, partizani është më i miri. E, po ta është i partizani, ka rëndë është morë me komë, s'ka një këmë për partizani, tini? E pas këri që si këngë për mirë, është dhe, por nuk ka problem, nuk ka problem, e rëndësishë është që po vlasim për futbol. Po mirë, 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 po ndoja një pak orkestrimi kësa këngës. Nuk ka problem, s'prit, shumur, nuk ka problem, rëndësi se... Nuk me ndoj që Duka dhe Fino kanë luajtur dikur futbol, dhe e njuhin futbolin në çdo qelizë, moj motër. Tani, mund të kenë luajtur me kur kanë qenë fëmijë me topa elastiku, por nuk ka rëndësi të din të luajnë futbol. Shqitje ndeshjesh, manipulime ndeshjesh... Ate janë të mirë ato? Ka një pikësh, jo dhundaj gjyqtarë... Nese, ne i urojmë suksese të dy kandidatë... E ke nga truar me telenovelin e fundi që pas ke parë, të është telenovelin tjetë... Ne i urojmë suksese të dy kandidatë... Tani, Rozi, do kalojmë në një pikë shumë interesante të emisionit. Spitali Evropian, Villa Maria. Spitali më i mirë që mund të kujdeset për shëndetin tuaj. Mjafton të telefononi në numrin që e gjeni tani të shënuar poshtë në ekran dhe do të merrni të gjitha informacionet që ju duhen. Spitali Evropian, Villa Maria, ju pret. Për para se të kalëm në publicitet, duhet të falenderoj Flava Band, një medikament i përkryer për kolon me sekrecione. Do shkojmë publicitet, do të rikthejmë pas pak në bum. Mos u largoni. Qafe këta të dy. Mirë. Rozi, tani bashkë me djemët, të gjithë ma dje, si që jemi, juftoj të bëjmë një xhiro në për Tiranë. Në për Tiranë? Po. Pse me të mori mali për Tiranë në ty? Ua, unë desë për Tiranë në qyteti më i dashur për mua. Ashtu, e? Sigurisht, sepse është vendlindja ime. A, pëse që ka në do Tiranë? Ja, të të bëjmë një vështrim të paralajmruar në për rrugët e Tiranës. Pse? E di pëse thash një vështrim të paralajmruar, sepse nuk do të shkojmë me Lalierin, do me të nuk do të shojmë rrugët që nga tregon... Zdo vi Lalieri me ne? Ja, nuk do shojmë rrugët që nga tregojnë në televizor, që shojnë rëndom në përkronika lajmesh. Nuk vi, nuk vi. Do të shojmë ato rrugët ku nuk kalon asë njerë Lalieri. Moj, nuk vi, moj, nuk vi. Dalë në rrugë, është grobë, nëzirë kokën, jam Lalieri, të ta regullojmë. Do të shkojmë për shumë në rrugën 5 majtë. Një sekundë. Luzhë. Alo, alo, Lalieri, po nisemi drejtë rrugës 5 majtë. Të të gjejmë aty me sekunda. Ja, të shojmë pak rrugën 5 majtë. Të kesh një automjet sot në krye qytet nuk duhet thënë që është një luks, pasi rrugën në të cilat ti duhet lëvizësh është një tmerr i vërtet. Për këtë arsye, ne sot kemi vendosur që të monitorojmë disa rrugë në krye qytet, ku për fat të keq është e pamundur që të gjesh qoftë një rrugë pa gropa ose puseta që janë në nivelin e saj. Unë për më gjatë ju ftoj të shikoni këto pamje në rrugën 5 Maj dhe rrugicat e saj.
vetëm pak minuta nga rruga 5 maj nga kryqëzimi i medreses, por për fat të keq kjo rrugë është në këtë gjendje. Jo vetëm për automjetet, por edhe për këmbësorët. Si mund të jetë një rrugë në kryeqytetin e Shqipërisë në vitin 2018? Mendojeni vet. Vazhdoi të qëndroi në rrugën Dërvish Lusha dhe në rrugët dytësore të saj. Sikur të mos mjaftonte fakti që kjo rrugë nuk ka as trotuare, vetë qytetarët, banorët e kësaj zone, kanë vendosur bordura betoni duke penguar kështu automjetet. Por çfarë ka ndodhur në këtë rrugë dhe në rrugët dytësore të saj? Pasi u shtruar asfalti, në një moment të dytë, ujësjellës kanalizimet kanë menduar që të fusin tubacionet e ujit, duke e lënë më pas rrugën në këtë gjendje që ju e shihni në këtë moment. Vazhdojmë të qëndrojmë në një nga segmentet e rrugës Dërvish Lusha, ku do bëjmë një matje për të parë në sa metra janë lënë degëzimet e hapura të kanaleve të cilat shkatërrojnë makinat. Fillojmë nga numërimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pothuajse 10 metra. Kush e di sa e sa ka ba do kishte bërë. Ashtë të thot vllai, ty moj motë, ashtë të thot vllai. Edhe Laleri me violin, mbas Laver Bariut. Lëre, me që jemi te kjo dhembka, kalojmë pak nga Silikodra. Fute që për montazh Laleri dhe Silikodra. Jam vendosur në rrugën Prenk Doçi, vetëm 5 minuta me automjet në që se mund të konsiderohet i tjil nga Unaza. Por kjo rrugë le vërtet për të dëshiruar. E asfaltuar si fillim, më pas futën tubacionet e ujt dhe lihet në këtë gjendje të mirëshme. Jam vendosur në rrugën Sirikodra, ku situata duhet thënë që për fat të keq edhe këtu është e mirërueshme dhe gjithë kostoja mbi qytetarin. Pamjet që ju sapo pat janë pikërisht në rrugën e barikadave në kryeqytet. Ajo çfarë ju do shihni tani është pikërisht segmenti i Unazës në zonën e stacionit të trenit, ku situata për fat të keq është po e njëjtë. Larmishmëri rruga, jo kështu kot, asfalt, asfalt kot, jo, jo, shumë e bukur. Po tani do të shkojmë në një afropak, në një tjetër vend. Do shkojmë, aha. Tek rruga Don Bosco. Ah, sa bukur. Edhe te Unaza e re. Ah, sa bukur. Si bëhet atje. Aman, amortizatorët tan mbaruam, që 30 vjeç mbaruam. Cirk, cirk. Ta shohim pak. Jam vendosur në rrugën e Don Boskut që të çon drejt Spitalit të Traumës ose Ushtarakut. Për fat të keq, kjo rrugë është si të bësh akrobaci për drejtuesit automjeteve.
rrugën nga që shqipoja deri tek mbi kalimin e afërsisë të pallatit me Shigjeta. Për fat të keq, nuk ka nevojë për shumë komente, pasi pamjet flasin vetë. Qenë shumë, më ka lezet, më ka lezet. Prit, prit, do shkem të një rrugë që ne të dyja për fatin ton të mirë, për fatin ton të mirë, e bëjmë vetëm 4 herë në javë. Se ku shkojmë në 4 herë në javë, qapim në 4 herë në javë, që nuk e di ka mund, qapë këti 4 herë në javë. Në falë, 5 herë në javë, se arroa që punojmë 5 ditë nga e hona në të fremte. Se ku shkojmë në 5 herë në javë. Kjo rruga që na sjell të puna, që vjen për në porcelan. Veshka tona të kishin goj. Ja, kështu jemi, rrim gjithë kohës. Po, a i segmenti i unazës deri tek bryli. A, këtë unazë ka me hesh deri ditën që do të vdes. Po rrugën gjafis dhe keko. A, ty duhet ketë në i film për fmi. Ah, s'ka mundësi. Sa bukur, sa bukur. Jemi mirë, jemi shumë mirë. Sigurisht që pusetat duhet të jenë në çdo rrugë sepse kështu funksionon. Por përse në kryeqytetin ton, këto puseta janë herë në nivel dhe herë mbi nivelin e rrugës. Dhe të gjitha pasojat i vuajnë qytetarët dhe automjetet e tyre. Për këtë arsye, ne sot kemi monitoruar të gjithë unazën e Tiranës dhe duhet thënë që duhet të bësh akrobaci kur lëviz me automjet në këtë rrugë. Gjithë rrugën Hoxha Tasin dhe në fakt duhet thënë që kjo rrugë është lënë në mëshirë të fatit. Gropat nuk kanë fund. Varri i Bamit ose në kryqëzimin e dy rrugëve, Sadik Petrela dhe Gjanfize Keko. Duhet thënë që përgjatë kësaj rruge që të çon deri në porcelan, pusetat janë herë në nivel dhe herë mbi nivelin e rrugës. Dhe të gjitha pasojat i vuajnë makinat, po si nuk kanë zë që të flasin një herë. Për të gjithë ju që nuk e doni më makinën, mjafton të bëni 2 xhiro në këtë rrugë dhe e sigur që makina juaj përfundon tek varrezat e automjeteve. Ne kemi transmetuar këtë problemin e rrugëve, çështjen e rrugëve edhe disa ditë më parë, por mendova se u gabuam nga që kishte shumë drita lart, ishin dritat e festave dhe thash reflektojnë dritat edhe duken rrugës si me gropa. E di unë këtë gabim. Ecini çik rond shqiptar, taka tak, goma goma. Mirë, çik më lehtë, nuk është problemi te asfalti, as te cilësia e rrugës më. Fare më fare. Është problemi tek ne shqiptar, nuk dim ti përdorim rrugët tona, fare, nuk dim, fare, nuk dim. Fare, tani do shkojm tek një tjetër rrugë. Te një rrugë që mban emrin e një rilindasi. Oh, te rruga e Edi Ramës. Ç'në Edi Ramës? Ç'së shumë, vetëm për rilindas Edi Rama është. Moj, do të flasim për Konstantin Kristoforidhin. Ndodhëm në rrugën Konstantin Kristoforidi në anë të prokurisë së përgjithshme. Mendoni që rruga këtu është shumë e bukur në pamje të parë, por nuk keni parë gjë akoma. Më ndiqni. Me të drejtë në rëzi. Po mu të godas, po duar trokit. Me sa po kuptoj, ne
rilindasit veç për reklami kemi. Nese, jemi, vitrinën e kemi yll, të shkëlqen dhëmbi. Po magazinën, magazinën, thuaj, në Shkoz. Në Shkozën? Ja. Shie, Shkoza? Bëhet bukur në Shkoz. Shka vitrina ka dhe magazina në Shkoz. Shumë bukur. Ta do shpirti të shkosh në... Jo ta do shpirti, të del shpirti. Nuk e di, ta do shpirti të shkosh në Shkoz, apo të del shpirti të shkosh në Shkoz? O që ndrojmë të kjo e dyta njerë. Ja njerë. Ndodhem në zonën e Shkozës në një rrugë që për fat të keq nuk mban as emër, por që kufizohet me rrugën Pano Lula, këtu në Shkoz. Kur ju thash që nuk keni parë gjë akoma, ndoshta e kisha fjalën pikërisht për këtë rrugë në një gjendje skandaloze. Këtë rrugë kemi investuar vetë gjithë banorët. Derë par vjetë, këtë qenë gjenë të mjusë e këshim hedhë stabilizantë e këshim ndërruar një, dhe s'kishim probleme. Vjetë, edhe një firmë që futi këtë kabu të kojenë në të kabën kanale, e jo dhe në pak cakur mi të ekshtu e sistemuar, koha tjere që koha e mirë nuk ranë shia gjatë behajtë, e duke së ku ishte e mirë, me të janë si e tani në dhime këtë muaj, e zbe si që shko një vetë. Në 2018 në kjo gjë, ndonë në zonë në shkallë. Jemi si në vitin 70, që themi në. Tani se gazetarët tanë edhe ja fusin në njërë kotë mëj. Po ku i gjenë, ku i gjenë, gjetën këto segmentet e rrugës më të shkurt, tratë një që i gjenë në për tiranë, po prita se ka tani. Afro pak. Pse shkove Shkozë, apo more vesh një ku andi Shkoza nga Shkozë, edhe... E, që lidhje bënë edhe ti, Rozi, e rëndësitë nështë që ne jemi mirë. Ne kemi sheshin, shtesën e bulevardit të ri, e bëm, qa do më kjo popu më? Qa do, tashi, vetëm ti shtojmë shokut Fjori balkon, tashi, se s'kemi që bëjmë tjetër. Vëlla Fjori, vëlla Fjori, edhe Balta duhet, me thënë drejtër. Balta një qik duhet, do ndërrujmë pak Balt. Në të tëra poezit me Balti kemi. Pra ku është Balta, me ombëll se mjallë? Në Shqipëri. Në Tiranë, në Tiranë, ose në Shkozë, në Shkozë, me që kishtë me shumit. Do durojmë, se durimi, Rozi, është virtyt, që ta dishti, se kemi datë shprejnë të famshme. I duruari, i fituari. Shtu që... Poni si poni. Shtërkoni dhe mëtë. Duroni, duroni, unë them të mbyllim, Rozi. Të mbyllim dhe kur vriteni mos bërtisni aj shumë, se të gjoni dhe i në Shkozë të gjoni. Edhe, mbajni në që gojën kur bini këshu në përgropa, se keni filluar e keni liruar shumë gojën. Po, po, mirë të të shusha Fjori, gropat vogla keni rënë, se s'keni rënë këtej, nga vim në përpunë në i gropë të madhe. Ja, shtu dhe, dhëdëdëm, e atë të shëshëroj motra me makinë. Passando per Londra, da Roma fino a Bangkok, cercando te.